Jemi me Summer një kafe më lavin, po ndrojmë atmosferë, ambiente, mucaferë, unë kam kënaqësinë që sot në kuadrë të emisionit një kafe më lavin, apo Summer më mirë të themi një kafe më lavin, me da. Mirë përshëndetje, është kënaqësi që jemi bashkë. Falënderit, falënderit, kënaqësi edhe për mu. Jemi mësu mi pas intervistat, qoftë në studio të emisionit në Kosovë, qoftë në Ulqinë me Summer një kafe më lavin. Në dursë jemi. Po si vetë e ke ndru. Nuk e di për çfarë arsye, mirë po prapë se prapë, pa më parasysh kudo që t'jemi me ty është kënaqësi dhe ndihemi mirë shumë. Medun e di që sezona ka fillu për ty, e angazhum me mramje, me koncerte, me dorsma, me gjitha. Prapë se prapë dhe më thonë edhe këtë sezon, Meda i pa dështuar, po pletë pletë. Pa dhe shtumë nuk e di, ata e di të babi e tjertë, e shohëm të ashtë. Petëm qka ashtë. Ashtë fillimi i sezonës, kështu që normal që kam angazhime shumë edhe këtë vetë si qdo vetë, po në besoj që kam një dalë dhe me thanë marë si kur viteve tjera dhe kom punu me kam këtu ku jam edhe besoj që e meritoj. Dhe me thonë këtë fazën që jam të e kalu të mirë të karjeres. Si të mos sezonën para verës, para se më artë, dhe me thonë të këto mujtë, koriki gushti, ti për bombardan pak me kongë dhe me klipet? Po, në gjithmonë, dhe me thonë, gjatë gjdo vitë, unë e kom thonë që unë mujtë me plasu edhe kongë, dhe me thonë, jashtë sezonës, me thonë, tetorë, nëntorë, ose shkurt, marës, mirë po njerëzit janë mësu edhe asë njerë në faqën ti me zërëtarë dhe me thonë fanpage-it nuk kanë në një pytje se kur kime qitë një kongë, mirë po kur del albumi Meda, kur del albumi, kur do t'jena. Janë mësu njerëzit me albumin e Medes dhe me thonë, janë mësu që qdo vjetë Meda në zërë album track edhe unë e gjithmonë e kam zërë dhe me thonë në fund qërëshorit edhe kështu që edhe kësaj herë edhe. Do të delë në fundë qërëshorit. Okej, kur jemi këtu bashkë të Vera edhe jemi të Durrësi, unë e di që shpeshare je pjesë e Durrësit, je pjesë e mbramimve cilat organizohet, atë ma tepër të Pista Kosova, ku vazhdimisht edhe këndan. Po, për marim shambull, Meda o futëm politikë, edhe po vendosë Shqipëria me bo Ministër Turizmit. Dhe Meda, si e kështë po publicitetin për turistat, për Shqipërimra, edhe për Durrësin, okej? Inshallah nuk bona politikën kur, po nëse isha bo edhe që që të ministeri i? Ministeri turizmit. I turizmit. Po më së pari do me thonë, unë kam qefë që Shqipëria të jetë gjithmonë për para, për arsuj se në jemë gjithë shqiptarë dhe kërë e shërë venin të në të jetës për para dhe me thonë është një knatësi dhe një ndjenë shumë e mirë. Masë pare dhe me thonë i kësha i prej të fillimit plazhave delin fund dhe me thonë i kësha pastru njerë që shdohët. Për me ofru komoditet njerëzve që vinë edhe me ndryshu shumë gjana për me arë shumë ma shumë se unë e ditë që Kosovarë dhe me thonë ju që s'kanë ku shkojnë në deti po e dojnë Shqipërinë shumë. Edhe në drejtim do me thonë është fatkeqësi, nuk po duhet është me folë kundër ministrit ose diçka, mirë po se nuk është veç faji i tij, po fatkeqësi është që nuk ka do me thonë, nuk është ajo që e përjetojnë për shembull në Turqi ose në Spanjë ose në Francë, në për vende të ndryshme. Është fatkeqësisht sepse Shqipëria ka një bregdet shumë të mirë edhe të madhë. I kanë gjitha mundësit, po duhet me punu në drejtim. Ashtë ma tepër, po e marë shambull ku jemi të konkret që nuk du me fajsu askën, por së dëmos kjo pjesa e Durrësit, hotelin ku jemi i ka gjitha standartit, i ka gjitha kushtet, por të e marë parasysht edhe ku po vim, pse bash rruga prishet, bash më qëshor, kjo nuk e ka, nuk është e bukur. Kure ndinë që shumë i qëtërë dhe... Tash përgjën prapë e full kunder politikante, po zakonisht si këtu si të në Kosovë fillojnë me punu para zgjedhjeve. Për me fitu vota ose për me përfitu në të aspektin e vetë, fillojnë me i bo
në ndryshim të rrugës, aty një shok me vënu tre, e në diçka për një qitë, një qitë hisyve që kanë thonë. Nuk kanë regull, kjo është doshtë më përfundu 2-3 mujtë pare se me fillu sezona, ta është veç ka fillu sezona dhe me kanë këto kushte, nuk është në regull për vendim të. Sa shpesh ki këndu në dërës, edhe sa shpesh je konë pjesët e aty me pushuzve dërësit, po dërësin si dërësa, ke shku me vizitu në herë, kështë qytetin? Më thonë drejtën, jo shumë, të më thonë, kam qëtit në për dërësit, unë kam qenë edhe jashtë të zonës, dërës kemi qenë edhe me klubin Ajvalis, me futbolistat, edhe më karo dhe më thonë me qëtit edhe mrena, në atë pjesën e qytetit, edhe ne i ka plajë deri në fund, dhe me thonë, dursit si dursa shumë i mirë, mu më pëlqenë. Mu më pëlqenë, personalisht mu më pëlqenë, mirë po, unë e thash vetëm pasërtia dhe një mbajtja, dhe me thonë, e plajëve është pak që mu më pëngonë, se dursit si dursa shumë i mirë. Ok. Ata cilët, akoma nuk kam vendosë për mi kalu pushimet dërore, ne përpërpëzojmë edhe hotelin ku jemi duke qëndru edhe vetë, e janë i vizitojni, por në anën tjetër këtu momente unë me Meden pejanisi aeropikit e mija cilat në për vite, ta shë 13 vjetë me emisionin kemi kalu, edhe leksikoni. Leksikoni Meda, a je shkru në herën leksikon, atë kanë shti në shkollë? Unë, do me thonë, në Kosovë kam qenë vetë në dërin klasën e 5. Po. Dhe edhe kam ikë për Gjermani. Atje dhe me thonë, ka ndodhë, po, kemi shkru në leksikon, po, nuk jo marrë gjithmonë, du me thonë, kanë zonë një fazë ose një kohë ku unë gjithmonë me kohën jëmë kanë ma i pjekon se më shatartë e mi, edhe gjithmonë ju kom ikë pak ty në gjana, du me thonë, leksikon e kësi, nuk, po, për gjithësi, po, normal, kam shkru në leksikon. Simpatinë e para e marrë menë? Po. Në shkollë fillore hatë me? Shqia Maradona. Ha? Maradona, simpatikë. Ja, naj simpatikë. Përse me vetë ashtë ata tri të shminë, thojnë mesin simpatisë, e dojnë shumë. Ka. E unë Maradona ka pas simpatikë. Po përmendoj kështu naj femën në klasën atë shkollë sa? Jo, ato të klasën kema pas sikur motra. Hatë ma hollës. Jo, sikur motra e kena pas të në jemë përshin, të na nuk bënë shosit e klasë me ngutë se i kisi motë, edhe me të vërtet, ne kemi pas një shosit një shumë të mirë në klasë, edhe kështu ka me të interesantë, me thonë. Oke, në shkolla e ki pas një simpatia? Po, normal. A e mon mend e amin që ka pas? Jo, e amin se mon mend, si. A i di në martu, a su martu? Nuk e di, nuk e di, se si jam të punu në shërbime sekrete me. Med, gjatë asaj periude, leksikoni të konë edhe 7 qytetat e që ki shkru. E kim bush, edhe cënë shtetë e ki pasë hunder për para asitë mi, New York. New York. Edhe ku shkove për herën e pa New York, a të duk imaginata si për para të mi kërë ki parlamen, jo? Më kujtojt vështë një sen New York në mbramje, dhe me thonë, kur kom dal, edhe midis qendrës aty në Times Square, jem ull me një tavullin kështu edhe i kom thonë muzikantit, kam qenë atë kom vështë me Farukun edhe i kom thonë thash, Faruk, lirisht mujnë me i lesë kamerat edhe me gjiru film, se Hollywood ma, e ti, dhe me thonë kemë kujtuat, edhe është një veli ma që të bëmë për vete, është vend shumë i mirë, unë e du shumë. E du shumë. Shumë. Med, kur jemi të kështetet e këto, ki vizitu edhe ki shetit edhe ki ulltune për shumë e shumë vende të ndryshme të botës. Përmend mi disa prej shteteve që e ki vizitu edhe që e kini nostalgji, apo kini për jetim për jetim për shteteve. Po, New Yorku, Chicago, dhe me thonë, është shumë i mirë. Vegas, me qenë se në Vegas ka vetëm kasino dhe atom, po kush do me lunë, kush zdo në s'lunë. Eshtë e bukurinë që ka? Po, e ka të bukurinë e vetë, Dubai. E Dubai, dhe me thonë, me Vegasin janë thuja njajtë, vetëm se në Dubai dalon që nuk ka kasino. Po. Po, është... Ma ushtore, është shumë dhenë interesant, shumë... është turistik, do me thonë që mu mas shumë ti deri tash më kanon për shtypja, është
Tajlanda është. Tajlanda. Phuketi. Phuketi është si vend, si vend turistik, po, se unë tash edhe në Dubai kam qenë, po Dubai e ka atë bukurinë vetë që e din krejt. Mirë po bukuria artificiale që është ndërtuar, ato ndërtesa, domethënë janë mashtore, është një pamje shumë e mirë, po Phuketi ka ato që ja ka falë Zoti vetë. Okej, okay, domethënë është tash shumë vendi mirë. Dubai, New York, Amerika përgjithësi, Amerika përgjithësi, edhe Tajlanda. Po, Evropën ka rrah shpesh me shku, kështu që jam bo njajtë. Jam bo bashkë njajtë. Edhe, a ka në aeroport që nuk e t'jem përmenjë të Evropës? jo s'ka. Nuk ka. Nuk ka. E kemi mësu krejt pikat e aeroporteve, po mdo këtë edhe i detajet ma të bogja. Mas shumë t'i di peti ku pje dohani. Ato ajo është. Si të gjithrimu mre avionit drejt. Edhe aty vend takimi shqiptarve. Mu helmu, mu helmu. Vend takimi shqiptarve. Jo, vend takim për krejt. Me gjatë këtyre gjithë këtyre viteve, unë e di që ke qenë edhe pjesë e rubrikës e këto që po i përmendi unë gjatë këtyre 13 viteve që kom pasë rubrikat, po e marë në menë fort mirë i ke qenë edhe pjesë dhe vetë 4 plus 4 rubrikës ku 4 kongës dhe 4 kompozitorët, gjana që i ki pasë folin në kuadrë të emisionit, po unë kisha dash me tonë 4 përjetimet në saj përket koncerteve. Se i kemi folë aty 4 kongë cilat kanë qenë për Maiden edhe sot e saj dite janë akoma ato, po janë edhe këto të fundit cilat janë bo, po 4 përjetime që i ki pasë në koncert që një farë mënyre e kini nostalgji për ato 4 përjetime edhe që nuk i haran. Dhe se ka shumë ma shumë, po 4 për me i vequ. 4 me i vequ. Unë kisha me thonë një ndërta është po filloj prej ma largë po vite mrena, po është në Australi. Australi. Herën e parë kur kam qenë, ka qenë një koncert shumë shumë i mirë edhe i papam që tojnë ta Shqipërisë. Në qenë se me të thënë drejtën, gjithë kone kom kalu mirë, gjithë kone pa i vequ vendet dhe me thënë në Gjermani. Ka qenë në kohën kur kam fillu dhe me thënë me kënu, kur kam fillu, edhe qysh në atë kohë, dhe me thënë, ka thënë edhe Sabër Fejzullahu që ky djalë ka më bo një këngëtar i madhë, sepse mas një kohë shumë të shkurë, dhe me thënë, mas një kongë që kam kënu në koncert, për kongën e dy, dhe me thënë, kritë sala kënë kam. Edhe e din, do me thonë, këngëtarët e mdajt që në për koncertet tila, do me thonë, ka shku një kohet gjatë, për me shti mu që në kom, këtë në herë, me shti mu që në kom salën, është do është gjysë e koncertit me shku dhe resajnë lë shumë njerëzit, se tashtë si të bëndë efi bramë, këti i kinë valë atë. Po, për para konë më ndryshë, do me thonë, konë koncert normal. Pa. Edhe prej ty në më kujtohet ajnë Düsseldorf, do me thonë, ku kanë qenë një turmë shumë e madhe dhe aty, do me thonë, jenë fritë shumë mirë. I dyti, i treti është në Amerikë. Në Amerikë ka qenë edhe ajo dhe me thonë dy herën e parë, po ka qenë mas një kohë dhe me thonë mas një viti, dy që kam fillu me shku në Amerikë, ka qenë një koncert shumë i madhë. Edhe për i thëmë këto ma lërgë për arsy se janë ma lërgë për i venit edhe ndjenjet i kanë ndryshë për adhëm. Se tashtë është bo, dhe me thonë, Gjermani, Prishtinë... Po, më tashtë jemi bo, një bo shumë apë. Edhe një koncert që mu mjetë kështu pikë, është nështë ajo koncert, a i ka qenë ma shumë, është bo për... Nuk të ka qenë Ramazana dhe atë kohë, që është bon në salën Prishtinë, kër e kam kënu Ilahin, një Ilahi, që e ka punu Fatmir Muja. Është tjera e parë, do me thonë, që më kanë dodhë me zbrit për skena dhe mësë me mujtë me i nalë lotë. Qaq knatësit më dhe që kam një dhe qaq ndjenjat mire që kam posë, që krejta jo salë, do me thonë, është konë, jeshtë normale se mbushtëne, edhe pe e ditë kongën atës, një pe e ditë i lahinë, do me thonë, pjesën e dytë kongës, po thuja gati e kanë nuk krejtë me mu. Edhe ka qenë, do me thonë, është
të herë që s'ka me harru kur dhe me thonë nuk kam mujt. Ka halë babi drejt për i me edhe me thëtë qakitha që s'ka mujt me i majt lajt dhe me thonë prej jasë e ndjenje të mirë që e kam pasë. Dhe me thonë këto janë katër... Kam shumë! Po, ka gabi, shumë, kam shumë, po. Po këto janë dhe me thonë. A ka ndë një verë që nuk do me kujtu kur? Po. Ka. Okej, okay, cila është ajo verë? Cilit verë? Ajo ka qenë një vetë para se me shku dhe me thonë për Gjermani. Se dhe me thonë tjetërin vetëve që kemi shku. Po në atë vetë dhe me thonë kur më ka dekë shoku ma i mirë. Dhe me thonë ka qenë verë edhe ato së atë verë se kësha do shkur. Se dhe në kur me të jo. Verën ma të mirën që e mbanë mend? Verën ma të mirën ka qenë në ulqenë. Kur kam fillu në Ulqin me kënu, po kon normal që është kon andër për shumë këngëtarë me kënu në Ulqin, se ne e dim që këngëtarët më të majtë e stradës tonë kanë kënu në Ulqin edhe kemi pas dhe me thonë gjithmonë, edhe onë kur kam qenë majri dhe me thonë para se me kënu, para se me kënu kam kënu gjithë, po para se me u bo me dhe me dhe me thonë një njofshëm, e kemi pas ato ku po klanë Sinani, ku po këllën Sabriu, ku po këllën Dani, Zeni, dhe me thonë në cilin vend po këllën me konë. Edhe kur e lkoha me përjetu ato vetë të nej, dhe me thonë është ka një knaci që i nisha të thonë ku këllën medat, është që është knaci, është djeni mirë. Aja këta. Medo shumë interesant dhe me thonë që kur jemi të kjo pjesa që i përmendevi, që i përmende qoftë Danin, qoftë Sabrinën, qoftë Sinanin, Zenin. O shumë interesant me gjithë të ki raportet e mira. Me kërkon si ki raportet e këqia. Po na gjithë i cili e kem publikun ton, e kem drejtimin ton, po ne, jo vetëm me këta katër, po me krejt e stratën dhe me thani, kam për të mirë për arsysë se... Jo, unë tash me krejt, jo vetëm me këta, për punën e vetë që e bojnë, për munën që e dhamë, për djersën që e derdhëm, dhe me thamë për poplin e vetë dhe për normal, për ndimu familjet e vete, me pas një jetë, ma të mirë në ashta. Një i du edhe, unë i du pa hile, gjithmoni këmë dasht pa hile. Mu më kam pyt, ka rarastim, me thamë, që ka bon me dal një med tjetër, si te, këmë thamë, isha Allah të delë, po këmë venë, isha Allah të delë, pëse mësë me fitu o dhaj, pëse mësë me... Nësë me pasë edhe një këngëtarë ma shumë në stratë. Nuk është aja kështu që nësë kam pasë gjelëzi në jasë një anit mirë, po edhe këta që i përmeni, sëtë për sëtë i kam raportit shumë të mira me ta dhe në dojnë shumë edhe absolut nuk kanë kur farë pinatin dhe i medes. Med, me kanë ki qef me konë në përmrami në për koncerte? Për i kolegve, apo unë i di që ti përshamull i ki raportit shumë të mira dhe ki qef për me qenë bashkë edhe me treshën e mërkullushën, me të stupcave. Po, në anën tjetër për kolegëve, me kanë ki qepë, kështu që duke që qkonata shumë shpejt, apo? Po, unë e kom punu me shumë. Me tanë, me gjithë, nuk është që s'ki punu me gjithë. Me shumë, që dhe me thonë, këtë vikend kemi punu me Ledrin bashkë. Me Ledrin është natësi me punu, së është djallë shumë i mirë, është djallë me të vërtet, me plet kuptime në fjallës, është djallë i mirë, i urt. Sjellë shumë, të është normal që me Sinanin, me Vasalien, dhe me thonë, me Sabrin, me është edhe knatësi me najtë me ta. është edhe knatësi se ka një bagaj tjetës shumë të madhë edhe dinë që ka me folë, dinë që ka me... edhe dinë edhe me të mësu, dhe me thonë, nëse ga bon dikune, nëse nuk duash këto edhe. Për atë arsye, dhe me thonë, mu më kanë doshë se... I kom në gjukë shkillat e t'vinë, unë nuk i kom marrë si kur me i nati. Për shamë më thonë, me do nuk mësi a boqë ishtu se zbanë. Dhe me thonë me bonë të kondërtën, me thonë për i nati, kjo ma ka i nati, unë i përbojt kondërtën. Dhe me thonë, Ermalin, me Ermalin është nësi me shku në mramje se është... Fani. O, zatë, zatë, ajtë abonatën një sanatë. Stupcat, normalit, stupcat, edhim. Nëse kom harru di kanë më falni, po... Unë e knasht, a ve krejt. E di.
I përmendem këto koncerte, i përmendem Ramjet, i përmendem gjitha. Po, ti je kun i drejt për drejt, edhe je drejt për drejt në Gjermani, ku faktikisht pjesën më të madhe e kalon atje. Si e pritet ti vetë se e di që shumë shikuz, sidomos më bojmë pytje dhe më vesin, atë që ma tje për ju që jetoni atje. Si e pritet suksesin e jeres kur e pove në për kanale Gjermane dhe në për radio që dëgjohet, edhe që qëndroj disa mujnë në top lista. Mu më karon në për disa mramje me jere me kam bashkë. Po. Jo vetëm era, po dikush me hapë një hamburger dikon. Një hamburger që tojnë shqiptar, a shqiptarën në knasht në këzona me suksesin e ti. Edhe era më ka befasu, po më ka befasu për smirë, do me thonë për smirë, se e ka një stil veçantë dhe edhe është edhe sjellshme shumë, se unë nuk nina me erën që 2 mujë, 3 ose pa. Për kërët është në skenë. Unë ju urojë sukses, se me të vërtet ka bodi qëka të veçantë dhe shumë të mirë. Edhe është në atësi, normal që ishala më rrinë në të shkallë ku është edhe rita ora e veç nalt e manalt. Se do të më gëzu me sukseset e këngëtarëve tonë ose njerëzve tonë do të më gëzu. Gjulias më nga shikon tash? Që tash t'jo veç po? Naj këngëtare apo naj aktore që ki pas për zemër, kështu që t'ka pëlqy moshën adoleshentës? Do me thonë prej tujave kështu, është J-Lo, Jennifer Lopez. Jennifer Lopez. A ka ndonë moshën adoleshentës me pas meda apo stenin e Jennifer Lopezit në dhomë? Unë e kom dash të filmin Beverly Hills, s'djetë kujtohet. Po, që shumë, edhe fort mirë. Beverly Hills, do me thonë e kom dash shumë atë serial, edhe kom pas ma shumë postera ty në për dhomë. Po, normal që s'ka mungu. Nuk ka mungu ajo foto. As gjejdoja nuk ka mungu. Da. E pyta përshkak se ta është... Po si jetë hatri lullë se dena me thonë me naj një hajt me detaj. Te atë drejt që talë. Me thonë me naj një hajt me detaj se... Por në që një falon pjesin s'ko që jetë hatri. Adin pëse të pyta punën në posterave? Se sot për shamu dikush e ka posterin e medes në dhëmë. Ja po apëshe, dena tash lullëja du me ditë që e kotë. Më thotë që... Ajo është simpati edhe, po. Dveja dalab-dalab që të, dalab-dalab të tirat. Dikur i këmë gjitu në posterat e, ujë pjesht i zjesit, një. Pa mërmenet që dhe J-Lo e ka posterin të janë të pjesit. Mirë, pa të firë dhe pa të refuzu për të vetë, ha? Po, se nuk është konë teksti së më pëlqejt. Mirë, da e shë vetën, edhe pëse të kemi po të filmi Zori, po është e vetën si aktor në të ardhëmën? Shumë kam qef me kanë. Shumë e duat të rritim, se është... Me aktrim, onë për vetit, sa ku mujtë me kuptu, njeri e shprej atë ndjenjë në shpetnore. Pa. E qetë jashtë, e shohin, shihet me sy. është... Unë e du shumë aktrimit. Shumë. Kënë kështë pas që e me pas partnere? Prej aktorën në film, po. Se po vetë, lëmë. Paj, po vetë. Qëto ma herë. Qëto ma herë, mështë ja përmeni, anë se të na ju rritet me endja, thëtë më ka përmeni edhe shpeshtë. Që përshëndesim se tu në këshurë. Qështo? Med, unë e di se në kuadrët e misionit ti ke edhe një detyrë për me po për sët, nuk për e përmendim cila është detyra, shikuesit pastaj dhe takuon me ty, po para se të vim dhe detyra dhe dhe ta transmitojmë edhe kongën bashkë me videoklip e cila është punume, po nëse ke diçka për gjithë shikuesit të emisionit Samën i Kafëm Labin, gjitha datë cilët e dojnë meden, e qmojnë meden, e respektojnë meden. E tha krejt, falenderit për i teje, normal që i përshëndes edhe joroj gjithat mirat gjithë fonësat ku do të që janë, për mështetin që më kam bëtë dheri tash, se gjithmonë përflosim në gjatë mirë, po pa i pas të fondësat, pa shpinës,
nuk mujna me kanë këtu ku jem, kështu që unë i falenderoj që më kanë pështet dheri sot jashtë masës. Dhe i premtoj që kam i punu për ta, ato kanë qysh dheri sot, do me thonë, me që me matë mirë ata që masë. Falenderit shumë. Po të përgëzoj për baladat, për këto të fundit, se sidomos si ki qakrejt kështu, ki pas edhe komplimente dhe gjona interesante edhe komente edhe prej kritikve të muzikës. Sukses ty, pun të palalshme, falimderit për respektin së pare. Falimderit ty, televizion në sene pa tjetër, e meritoni falimderin veçantë. E ndjekim kongën, ndëgjojmë kongën, mbi gjitha, e pasaj e shkojmë videoklipin, e me njerë pasaj është detyra e medës, cilë është detyra e medës, juve mbetet veç mos ndahen nga ne përshkak se është interesant. Por mui me tonë lirë është që edhe për mua dhe për Meden intervjisë kur në këtë pyrsh dilit matë në zetë s'kena posë që bashkë të vlupë i ndjezve jemi. Po është edhe bukur kjo përshkak se pas këtuhit kjo e ka një qëllim. Se Meden e shtina për mund zesh shumë edhe tash platitet me detyrën që e ka. Aty në ku mund zesh edhe ma shumë që farë platit. Atë që e shenë, aplodit në ajo.